Miqtë e News 24, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Euromania. Ju desh anglisht plot 55 vite për të mundur për herë të parë Gjermaninë në një sfidë me eliminim direkt. Më në fund në ishull, tashmë pretendojnë që titulli mund të vijë më në fund në shtëpi. Nga ana tjetër, grupi i Ferrit i gjithë në blok sheh tre ekipet, Gjermaninë, Francën dhe Portugalinë të eliminuar që në fazën e 1/8-ave. Kanë ndryshuar shumë pritshmëritë që në fillim të kampionatit kur filloi dhe kishin Francën si më favorite kryesore, tashmë duhet i bëjmë llogaritë ndryshe për të gjitha këto dhe për katër çiftet e ekipeve që kanë kaluar në çerekfinale do diskutojmë ditën e sotme me Mir Eliosën dhe Jetmir Halilaj. Profesor, tashmë shikojmë dhe Gjermaninë jashtë këtij europiani. Tani është fare e pamundur të bëjmë parashikime. Jo, është normale. Është normale sepse fundi e fundit eliminoi Anglia. Eliminoi një skuadër e cila ka gjendje aktuale më të mirë. Një skuadër që ka pas securin shumë më pozitive se Gjermania, një Gjermani gjatë gjithë kohës me probleme, po që probleme të cilat Anglia për mendimin tim nuk i ka pas. Eliminoj një Angli që s'ka psu gol, që kjo është një... Po edhe që s'ka shënuar nga ana tjetër. Ndeshja përfundon dhe 1-0, e fiton dhe 1-0, si që ka bërë Anglia. 0-0 ka marrë një pik. Pa. 2-1-0 ka marrë 3 pik tjera dhe kaq. Erdi këtu dhe të bëri 2 gola. 2 gola nga momenti që nuk mund tush që dhe Gjermania nuk pati mundësit e veta gjatë neshes djeshme. Pra do kisha marrë rjedhoj tjetën që ose Müller do kishte shënu. Nuk i dihet sepse janë momente psikologjike të cilat skuadrat kur goditen i kalojnë shumë me vështirësi. Por, për fatin e mirë të Anglisë, nuk shënoi Müller dhe u shënoi goli i dytë. Më shumë se një gjysmë shekulli për Anglinë që të mposhte Gjermaninë, një përjetësi. Po, thash dhe njërë tjetër, varet komplet nga gjendja aktuale skuadrave, Gjermania ka pas probleme, nga momenti që ka pas probleme, nga momenti që ka pas edhe gjatë tre ndeshjeve të para, ka pas oscilacione, lojën e saj njëherë ka fitu, njëherë ka shënu, ka... Cili është problemi i Gjermanisë, profesor, si pas të e, përveç faktit që nuk ka më një klozën majnës ulmit që shënon të edhe, si këtu shë jep të frimarje skuadrës? Jep një, këtë problemi që evidentove ti, ose që kanë evidentu dhe tjerë, të duke t'i vogël, për mëngesë një sulmusi, sepse Gjermania për erë ka pas sulmus raca, ka pas sulmus të cilët nuk flasin për Klose, për Klinsmann, për Klinsmann, për Müller, për Rummenigge, do më dhe në kanë qenë lojtarë të cilët në një kompeticion t'ilë shënonin 3-4 gola për lojtarë. Plus që me... Oke, po, kur nuk shënon... Si të tush, nuk e qonë Müller i topin rjetë, oke, po, edhe pjesa, si të tush, e pësimit golave dhe e i skuadre që, si të tush, nuk reziston dotë. Dio bë për mendimin tim një loj shau e trenerve. Në momenti dhe treneri Anglisë, Southgate, kishte vepru në mënyrë ti thoshtë të lojtarëve të vetë, që ne përvendosemi njësoj, sepse dje kishtë një vendosje tjetër Anglia. Po, për erë të parë me tre mbrojtësë në këtë. Kalujtë dhe më për parë. Në këtë kampionat. Dhe i tha lojtarëve të vetë, në qofë sa ato janë fizikisht, teknikisht, më të mirë se ju, letë kalojnë. Letë kalojnë. Pra ishte i bindur që Anglia e vetë kishtë edhe fizikun, edhe cilësit më mirë se sa. Edhe pastaj, gjatë lojës, Southgate shtoj cilësin brënda për brënda skuadrës. Odi lojtarë tjerë në fushë të cilët i kanë të regu që ne jemi edhe për të informacion. Këtu ke zvëndësimet, ndalemi pak. Oke, Southgate i shtoj cilësin. Si du duke i zvëndësimi, do më thënë që Gjermania që duke humë deshin edhe lëvi fustë e Emre Can në formacion. Po, Emre Canin e futin në pozicionet e mezit fushës, besoj, ishin minutat e fundit lopës. Po, minutat, ishte duke humbur, qëfar, kur jetë duke humbur i ndeshje, dhe jetë duke u eliminuar, se mund të umbasën grup dhe ke shanse prapë. Ishte lojtarë të tjerë, të cilët Gjermania mund të përdorte për pozicionet sulmuse, kush ishin të lojtarë tjerë? Sa ne?
Okej, okay, është një lojtar që nuk është shumë i disiplinuar dhe nuk... Dakor, nuk i ka dhënë garanci. Po nuk e tjetër dhe më mirë të fusësh një sulmues ose një lojtar me tipare sulmuese? Do të më japi garanci më përpara se çfarë ka bërë ky lojtar për të kthyer një ndeshje. Sepse sa ne, është një lojtar që edhe ka filluar nga 11-ja e parë lojrat. Edhe e tim që është një lojtar që nuk është fort i disiplinuar, që nuk bën dot ndryshim. Nuk shkrihet me grupin, në momentin kur je duke u eliminuar dhe je në 15 minutat e fundit të ndeshjes, mendoj që është më mirë të rrezikosh me Sanen, një lojtar problematik, po e quaj se sa me Emrexhanin që nuk do ta zgjidhë Emrexhanin ndeshjen. Tani kot se po i bëjmë skemat lëvit, ëh. Nuk mund ta zgjidhë ndeshjen, Emrexhani është një lojtar i cili periudhën e fundit është përdorur dhe në mbrojtje ke Dortmundi, në treshën e mbrojtjes ke Dortmundi, se dhe Dortmundi ka luajtur me tre, të dje u përdorën me sfushë për t'i dhënë një farë freskie më të madhe. Edhe kjo Werner Gnabry, a ishte, si thush... Werner Gnabry, Werner... Nuk është se ka treguar një gjë. Werner, për mendimin tim, i tregoi cilësitë veta, dolin pozicione... Ku i tregoi? Kur humbi rastin për gol? Po, nuk shënoi. Gjëra që i ka pasur më përpara, qoftë në Leipzig, qoftë në Chelsea. Kështu që mos kërkojmë nga këto lojtarë ta bëjnë... Dhe ndoshta peshën më të madhe e mbajti Müller, që për faktin që nuk finalizoi atë mundësi. Mbajti Müller sepse nuk finalizoi, por për mendimin tim Müller një lojtar që nuk tregoi asgjë nga vendimet që kishte marrë Levi dhe përpara se e largoi afroi dhe në fund e tradhtoi vetë Mülleri. Si është futbolli? U kritikua Lëv sepse largoi Hummelsin dhe Müllerin. I riktheu. Hummels bën autogolin për mua që mund ta kishte shmangur, pastaj nëse do kishin marrë një barazim, mund ta kishte shmangur këtë përplasje me Anglinë, sepse do ishin në varësi të rendisë, do kishin marrë ndoshta një barazim. Müller humb rastin e art për të barazuar me Anglinë dhe ndoshta për t'i dhënë një impuls tjetër. Lëv bëri eksperimente dhe i filloi eksperimentet sepse donte fundi të rinovonte skuadrën. Ishte eksperimental apo më shumë se ç'duhet konservator? Jo, konservator nuk mund të thuash më shumë se ç'duhet. Sepse veprimi i tij me marrjen e lojtarëve, të cilët i kishte larguar dhe kishte një debat shumë të madh në Gjermani, qoftë edhe në Europë për largimin e këtyre lojtarëve, për mendimin tim do të kishte qenë më i kujdesshëm në momentin e largimit të lojtarëve. Pra, ishte ai sigurt që këto lojtarë do të zëvendësonin 100% nga lojtarët e tjerë? Ai nuk ishte i sigurt dhe i ktheu prapë këto lojtarë. Ka pas depresionin e njerëzve të ndryshëm, qoftë federatës, qoftë pjesës tjetër dhe i ka marrë. Ndjekim këtë insert që na përmbledh fitoren e Anglisë kundër Gjermanisë me golat e Sterling dhe Kane. Anglia shkruan historinë. Për herë të parë fiton ndaj Gjermanisë në fazën me eliminim direkt dhe shkon në çerekfinale të Euro 2020. Tre luanët fitojnë 2-0 në Wembley dhe tani kërkojnë të fitojnë turneun. Pjesa e parë nisi mirë për miqt, por më pas gjithçka u baraspeshua, si në mbajtjen e topit, ashtu edhe në raste. Harry Kane humbi një mundësi të mirë për anglezët, ndërsa në krahun tjetër Werner. Të dy portierët bën nga një pritje shumë të mirë në 45 minutat e para. Edhe pjesa e dytë nis me të njëjtin ritëm. Të dy skuadrat humbin nga një rast të mirë me portierin Pickford që pret mrekullisht gjuajtjen e Havertz. Trajnerët më pas nisin nga ndryshimet. Është Anglia ajo që shpërblet dhe Wembley buçet. Pas 75 minutash loj, ndeshja zhbllokohet. Sterling është ai që pas një aksioni të bukur arrin të mposh portierin Neuer. Grealish pason në të majtë për show, ansori anglez vendos në mes një top të ulët të shkëlqyeshëm për Sterling. Ginder Del Bosch, numri 10 nuk gabon. Goli i tretë i Sterling në Euro 2020. Për të mbyllur fitoren historike të anglezëve mendon Harry Kane. Kapiteni shënon me kokë pas një krosimi ideal. Goli i parë për Kane, por me shumë vlerë. Gjermanët janë të pafuqishëm, Anglia kalon më tej. Tani kanë të drejtën e botës anglezët të jenë në delirë, ashtu si që ke quajtur tek Panorama Sport, sepse tani më mundën Gjermaninë, u desh më shumë se një gjysmë shekulli që ata ta eliminonin me eliminim direkt, kështu që
Gary Lineker. S'kan asnjë frik tani për rrugtimin e tyre. Gary Lineker, i famshëm jo vetëm si futbollist, por edhe për batutën që në fush vrapoi 22 vet pas topit dhe në fund fiton gjithmonë Gjermania, tha tani kjo shprehje, tha u preh në paqe, nuk pi më ujë, do ndryshojnë gjërat. Ishte i fitore e madhe e Anglisë, sepse ishte si thosh një finale parakoshme dhe merituar padyshim si sukses. Dhe tani gëzimi dhe deliri nuk është vetëm që eliminuan Gjermaninë, por për faktin që si thosh në formë kanë autostradë deri në finale, në kuptimin që nuk kanë më skuadra si Gjermania, Franca apo Portugalia, apo ekipet kësaj natyre gjatë rrugës. Okej, mund të bëj surprizën Ukraina, mund të bëj surprizën Danimarka ose Çekia, por teorikisht deri në finale Anglia është skuadra favorite. Gjithmonë duke ju referuar madhështisë si skuadër, historisë vetë dhe potencialit që ka sot si ekip, sepse mund kishte një ekip më modest, më pak cilësor, por sot realisht ka ekip shumë të mirë. Dhe një ekip të ekuilibruar, sepse Anglia vërtet shënon pak me pikatore, por është një skuadër që nuk pson gola, nuk ka pësuar asnjë gol deri tani. Anglia me Gjermaninë si Italia me Gjermaninë, që gjithmonë fitojnë italianët në fund, kështu që. Po jo, nuk është thënë. Normal, unë i kap skuadrat nga momenti që kalojnë. Anglia në përgjësi, thash, sepse do dalim në përsëritje të frazave tona, që Anglia është një skuadër që ka pas më stabilitet gjatë gjithë periudhës dhe të regoj këtë edhe dje. Dje ishte shumë e fort, nuk e la Gjermaninë të shprej shumë, përmërsisht se Gjermania i humbi dy raste, ose tre, më themi. Humbi dhe Anglia me Harry Kane. Po, humbi dhe Anglia me Harry Kane, por ishte më tepër një gjë spontane, momenti e Harry Kane që humbi rastin pjesën e parë. Por unë them që rastet janë për të krijuar dhe për të humbur, ose për të shënuar. A bjem dakord, Josa, që në raport me pjesën tjetër të, pra anën tjetër të rivalve, ku përballen Italia me Belgjikën, Anglia tani ka goxha avantazh. E thatë vetë. Ka goxha avantazh, sepse do li shorti tjilë ndeshe që do të përballen ekipet që ka Anglia kundërshtar. Unë them që Anglia ka përqindje shumë të madhe të kalimit të finale. Dhe duket kështu e çliruar psikologjikisht tani Anglia. Se nëse e kishte problem fazën sulmuese, tani duket si e zgjidhur. Varet se ku do të vazhdoj të luaj Anglia, sepse një avantazh i madh për Anglinë ishte edhe që u bën ndeshja në Wembley, mos harroni këtë. Ta shtrojnë ndryshe. Tani po e përmend faktorin fush, mendon që ndikon apo janë këto ndeshje decisive që bëjnë të mundurshë? E pranoj se po shumë rrallë tash e ka fituar Gjermania me Anglinë brenda Anglisë. Shumë rrallë, s'ka pas midis ekipeve që janë bërë në fushat tjera dhe mund të ketë fitu Gjermania. Midis ekipeve që kanë betur, profesor, pra nga njëra anë kemi Anglinë që e konsiderojnë favorite për shkuar deri në finale, nga anë tjetër është pak më ndërlikuar, pra është Italia me Belgjikën, është Spanja në loj, kush prej këtyre mund si të shta rezikoj më shumë Anglinë në qovë se do mbrinin në finale. Kush është skuadra që mund të matet, flasim në teori sot, pra mund të eliminon të Anglinë? Belgjika. Belgjika? Pa. Pse Belgjika? Pra, i bie që të eliminoj Italinë, Belgjika. Belgjika sepse... Hipotetikisht temi gjithmonë. Aha, gjithmonë. Unë Anglinë e shohë si skuadër fizike, më tepër. Një skuadër që ka gjendje të mirë fizike, një skuadër që ka një kampionat shumë të fort, edhe këte mos të arrojmë. Kjo ka dhe një, kjo ka diskutim, kampionat fort, po të sfilit. Filot të konsumon. Po, të sfilit, por ato janë djemë që nuk sfilit në kolaj. Nuk përlujmë të shi të përkabë një shemur që zotë i vijë mirë në njënit këtu ka ne. Kështu që unë them që Belgjika është skuadra që mund t'i kundërvet më mirë Anglisë. Në qovë të se Anglia dhe të shkoj dhe atje. Dhe në qovë se Belgjika kalon Italinë. Dhe po e shesi më të kotuar vjetimisht Belgjikën me Italinë. Dhe të kemi shumë kujdes Çekoslovakinë, Çekinë. Çekia. Sepse Çekia më ka dhënë një impact. Skuadra hidhur. Skuadra hidhur dhe skuadra fort e disiplinu më shumë. Po, nuk i ka cilësit në total, thëmë, nuk ka cilësit e Anglisë. Themi që ka cilësit e Anglisë, të shë do të jemi...
do të gënjejmë veten tonë. Po pse s'beson fare te Italia për shkakun që më thua nuk sepse apo ke frikë se nuk e kalon dot fare Belgjikën? Sepse do të luajmë me Belgjikën, do të luajmë me Belgjikën dhe do të jetë një ndeshje shumë e idhët. Do të jetë e idhur për faktin sepse megjithatë në qoftë se do të lunte me Portugalin, do kisha shumë më tepër besim se do ta kalonte Portugalin. Italia. Të kundër, je komplet kundër me Dino Zofin e madh që thotë më mirë që kaloi Belgjika se Portugalia ishte skuadër më e vështirë për ne. Janë më ekspert edhe në ndeshje të si thosh kaq delikate, Portugalia është më si thosh më zonja se Belgjika. Belgjika është më Belgjika për mendimin tim është skuadër më e etur për të fituar. Pavarësisht problemeve që ka tashti me dy mungesat e mundshme që besoj se vetëm një lojtar nuk do të luajë nga ato. Po të jetim një sy tabelës, Anglia e ka rrugën më të shtruar dhe më të thjeshtë. Po, po është normale që e ka më të shtruar më të thjeshtë. Më mirë se ka që nuk mund të shkonte po, që përballet me Ukrainën. Po, nuk mund të themi që Anglia që të vi deri këtu bëri llogari. Nuk mund të themi këtë, kështu erdhi shorti, kështu sepse mund ta kishim mund të përballet. Ka bërë llogari, ka luajtur, është kritikuar, ka luajtur në mënyrë si thosh shumë pragmatiste, me cinizëm, është. Jo, ka bërë llogari në rezultat themi, ka bërë llogari në rezultat, ha. Okej. Unë kësaj të them. Po nuk e ka rrezikuar asnjëherë veten që ta shikoj jashtë garës me lojë të paktën. Nuk ka bërë lojë të bukur të hapur që vetëm një për mendimin tim vetëm ndeshja me Skocin ishte një ndeshje i cila e vuni një pikë pyetje anglisë. Ndërsa ndeshjet e tjera i ka marr shumë pas. Tanë. Okej. Jo, se pash Maguire u vlerësua si lojtar i ndeshjes, po në fakt ky Sterling që bën gjithmonë diferencën, që zhbllokon ndeshjet, që jep po ka fitoret që i duhen. UEFA e ka vlerësuar. Po. Ndërsa unë në një portal tjetër shoh që ka dalë Sterling, lojtari më i mirë. Okej. Okay. Kështu që po them, Maguire ne marrim atë zyrtarin. Ne Maguire një mbrojtës normal, një mbrojtës që kur filloi të luajë, sepse fillimisht nuk ishte në formacion për arsye të dëmtimeve që kishte, kur filloi të luajë është lojtari Manchester United dhe një nga mbrojtësat më të shtrenjtë në ishull ose në Europë, me këtë nuk mund ta diskutojmë. Edhe dje luajti në pozicion me tre mbrojtësa dhe shtyu shumë mirë nga krau i qendër majtas. Shtyu shumë mirë për sa i përket mbështetjes sulmi. Edhe në mbrojtje ishte normalisht nuk u çan ndonjëherë nga krau i tij. Jo, është një le të themi është një fakt për Anglinë, sepse në katër ndeshje nuk ka psuar asnjë gol, pra ka një mbrojtje perfekte. Dhe sa do ta ndihmoj kjo për të kaluar dhe raundet e tjera të. Këtë diskutuam pak e kam diskutuar unë më përpara, skuadra më e ekuilibruar që un kam parë. Tani për tani. Ka ekuilibër të papar. Se do ta shikojmë me Gjermaninë, sepse ka ekuilibër të papar, sepse kanë mes fushë dy lojtarë të cilët janë pothuajse të njëjtës natyrë, edhe Rice edhe Phillips. Ka dy krahat janë shumë të mirë, siç luajti dietash i qoftë me Shon, e keni parasysh do të shohim disa tregus ndroj mënyrën se si Shon e fitoi topin ke goli i dytë, pasoi edhe doli shoku në krah. Çandia ka ekuilibër, si diskuton, ka ekuilibër shumë të mirë, po që nuk duket perfekte sepse Müller e pati mundsinë vet, ëh. Bëri praktikisht ja dha vet Anglia të pas. Është pas ja dha vet Anglia. Timo Werner kishte nga ana tjetër vetëm Müller. Ishte një gabim individual, nuk është se ishte një gabim kolektiv ose një gabim i vendosjes të keqe. Ishte një gabim individual. Edhe një gjë tjetër që ndoshta nuk arrin ta kuptojnë të gjithë. Domethënë, ne përmendëm sulmin e pa heq asnjë merit anglis, sepse është një super skuadër. E përmendëm problemin e sulmit të Gjermanisë. Ka një gjë tjetër që çalonte Gjermania përveç sulmit dhe ndoshta edhe pjesës fizike, pra që mund ta ketë. Ka një gjë që shkon tjetër. Çfarë mund të kishte bërë ndryshe? Se çfarë mund të bënte më mirë? Çfarë pengu mund të ketë, për të themi, Gjermania nga një ndeshje me si ajo me Anglinë? Përveç pjesës sulmit që nuk e çoj dot. Po unë tashti nëse nuk do të futem në detajet e shikoj ndeshjen normalisht edhe shikoj me vendimet që kanë marrë të dy trenerët përpara ndeshjes se si jo çfarë nuk funksionon tjetër, një gjë që nuk i eci, që e prisje që mund ta bënte Gjermania. Gjermania bëhet e rrezikshme vetëm kur e fton kundërshtarin për çën e tij. Për mendimin tim Anglia kishte një qendër mbrojtje shumë të vendosur dhe e detyroi Gjermaninë të çante vetëm nga qendra.
Ky ishte problemi. Ndërsa krahët, siç i themi ne, i kishte të blinduar Anglia. Qoftë me tri pera. Ishin të dy që shkonin në pressing shumë lart dhe nuk lejonin që të organizonte Gjermania nga krahët. Praktikisht në zonë jashtë lojë dhe Kimish. Që është një lojtar shumë i rëndësishëm, është një lever rëndësishme. Edhe një herë, nëse keni parasysh që Kimish doli dhe fitoi një faul mas golit, doli nga qendra. Okay. U duk sikur Kroos dhe Goretzka nisën mirë në mesfush, më pas me presingun që i bëri Anglia, ata sikur u zhvendosën dhe u bën si me 5 mbrojtësa, sikur u parkuan Gjermanët. Nuk u bën me 5 mbrojtësa, me 5 mbrojtësa faktikisht kur mbronin lunin të dy skuadrët, edhe Gjermania... Se u duk sikur më shumë nuk dhoni që ta humni, se ta ta fitonin, të dy ekipet. Unë them që përveç cilësis që ka Anglia më të mirë, ose momentit më të mirë që ka Anglia në këto momente, ndeshjen e ka fituar dhe treneri i Anglisë. Po pra, sepse është kritikuar Lëftë edhe për sa i përket të zëvendësimeve që bëri, sepse la jashtë Musialan, Kevin Volland dhe ndërkohë futi Gjan në fush. Po tashti... Dhe ndoshta dhe Wernerin duhet ta hiqte, se një pjesë të parë nuk bëri mirë. Hoqi, kur erdhi momenti ta... Po duhet ta zëvendësonte më herët, ndoshta. Kur erdhi momenti ta hiqte, mund ta zëvendësonte pak më shpejt. Por, a do bënin diferencë këto ndryshimet që mund t'i bënte më herët? Unë them se jo. Ishte thjesht një ditë jo për Gjermaninë? Ishte predispozuar për ta humbur? Ishte predispozuar me Anglia për të fituar. Për të qëndruar këtu, në 6 ndeshjet e fundit në European, Gjermania ka fituar vetëm një prej tyre, dhe ka barazuar 2, ka humbur 3. Dhe në gjitha këto ndeshje, në 6 ndeshje të fundit, ka pësuar gol sistematikisht. Nuk ka mbyllur asnjë ndeshje pa gol. E kemi evidentuar në problem në Gjermanisë mbrojtje? Më vërë para. Një, për statistikë. E kemi pilur dhe statistikore. Si janë fakte që dhe mbrojtje të antisë kanë vlera 100 milion euro kanë dispozicion Southgate. Nuk është rastësishme, përse se si ke qërë shifra. Edhe në ndeshjen që me Portugalin që ne thamë që Gjermania po këthejet, Gjermania pësoj 2 gola. Kështu që mështë... Ne mund të themi shumë gabim për mendimin tim është mënyra vendosjes kësaj skuadre. Mënyra vendosjes kësaj skuadre me 3 mbrojtësa mu personalisht... Hansi Flick, sepse Lëve mbylli kapitullin me Gjermaninë. Hansi Flick është shpresa e madhe. A duhet që të vazhdonte Lëv pra në krye të pankinës Gjermanëve? Lëv... Mendoj që duhet kishte ikë shumë kohë për para, sepse që në momentin që një trener i ekipit kombëtar thotë që unë rash në depresion mbasi fituan kupën e botës, sepse nuk dija çfarë të bëja më, dhe nuk dija se si çfarë të improvisoja, se si ta ndryshoja skuadrën, se si ta përmirësoja, këtu është një kapitull i mbyllur. Po pse kjo zgjedhje, kur e dinin që ai do ta mbyllte Lëv, pse ja besuan Lëv? Tani aty ka një mori arsyesh, por që të marrësh të zvendësosh Lëvin nuk është dhaja që thjesht. Për shumë motive. Për nuk zëvëndësohet një kampion bote kolaj? Një, kjo, pa tjetër. E dyta, nuk mund të merrin dot Klopin në momentin që Lëvi ishe në krizë. Klopi ishe në kulmin e vetë, po bënte mrekullit e Liverpooli. Tuheli gjithashtu, sepse Gjermania është edhe, si të thushe ka... Jo, problemi është tu. Gjermania së mund të marri këtë trener të teket e sajtë dhe ajtë të marrë të avej trener të ekipit kontar. Sepse edhe Klopi ka qëllimet e vetën në të skuadrë që është. Ose që ka shku në atë periudhë. Po, Klopp mund të shkoj një moment që është një moment krize, jo kur është duke fituar Champions si me Liverpoolin. Po pra, ju po e shifni këto momente, Klopp nuk përlëvis nga Liverpooli, pavarësisht në mos e curisë të mirë që pati këtë vit në fundit në krasim e vitet e kalume. Kështu që nuk do të thotë që të vises bën Klopp edhe do të ndryshoj Levi. Klopp i është një ndërta, Tuheli që janë trajnerë Gjerman të spikatur, se ata... Po Tuchel është në Paris Saint-Germain, më zotëri. Po pra dakord, po nuk e merrin dot. Bayerni u bën nami që, si të thosh, në këtë zgjedhje pati edhe një lloj ndasie aty. Në këtë zgjedhje, pse i merr Bayerni trajnerin? Erdhi problemi që mori Flick. Apo jo. E ka mbyll Flick dhe e ka mbyll përpara dhe për mua nuk ishte fare normale. Nuk ishte fare normale që një trener të mbyllet më përpara, duke ditë treneri aktual i Gjermanisë Lëv, që
ose lojtarët ose gjithë opinioni sportiv që ky trajner do të ikë. Është një praktikë që është ndjekur me Jupp Heynckes kur ishte te Bayerni dhe u bë një mrekulli. Pra Heynckes e deklaroi që në mars do vinte Guardiola më pas, që unë do e lë dhe gjithë skuadra u mobilizua me qëllim që si thosh ta përcjellim trajnerin si duhet dhe fituam praktikisht çdo gjë atë sezon me Heynckesin. Mirë, po jo gjithmonë funksionon. Pra meqë Lëvi thotë unë do iki, ta motivoj skuadrën se do na iki trajneri dhe do të bëjmë më të mirë. Ndryshe ekipi klubit nga ekipi kombëtar. Po patjetër, patjetër. Mirë, flasim pak për të ardhmen e Gjermanisë, sepse Lëv pavarësisht këtij eliminimi të hidhur ka kërkuar ndjes sigurisht dhe ka thënë që në 2024 ndoshta do shikojmë një Gjermani tjetër, pasi këto lojtarë do të piqen, do jenë më të uritur. Po nuk gjetën sulmues, një sulmues, më thonë mund piqen sa duan, po kështu Gjermani pa një sulmues, pa një bomber, nuk e di se sa mund funksionojnë të ardhmen. Vetëm nëse marrin Guardiolën sa... trajnerin kombëtarës deri atëherë, po. Unë nuk e se ai lum pas sulmuesat po, të mirë. Po nuk do të thotë që do të merret Guardiola se një trajner tjetër dhe skuadra do të problemi është që ai trajner që do të merret dhe në këtë rast është Flik, është Flik. Mund ta di më mirë Kimin me të cilin mund të ndërtohet një skuadër. Normalisht problemi sulmues është ke Gjermania. Është i padiskutueshëm për problemi një sulmuesi, si themi ne, që vertikalizon, që godet portën etj. Është ke Gjermania ky problem sepse fundi e fundit po shohim një Gjermani i vetmi lojtari që është më tepër sulmues aty është Werner në këtë moment. Tash nuk mund të kemi shpresë në zgjidh ndeshjen asnjëherë. Volant. Që nuk të zgjidh ndeshjen asnjëherë. Ti mendon që do ketë në një revolucion nga ana e Flik, të paktën boshtin Gjerman, apo të ruaj boshtin siç bëri Lëv, për fatin e mirë edhe të lojtarë të Bayernit. Edhe të Gjermanisë, edhe të Flikut, është që boshti i skuadrës është boshti bavarez, pra i lojtarë të Bayernit. Nga ne të janë. Flik ka punuar me ta, por si thosh problemi i parë që do të zgjidhi është pjesa e sulmit, sepse nëse te Bayerni Flik e kishte garantuar çojani topin Lewandowskit, se do shnoj dhe do ta gjej, një herë do gaboj, dy herë të tjera do e çoj topin rrjet. Lewandowski nuk është gjerman. Kur shkoj te Gjermania do ta zgjidhi këtë problem. Ky është që pastaj mua m'pëlqen shumë Flik, realisht m'pëlqen shumë. Dhe kam përshtypjen që do bëj shumë më mirë se çka bër vitet e fundit Lëv me pa i hequr meritin Lëvit sepse i shpalli kampion botën, por po kapemi jetë mirë vetëm me problemet e sulmit Gjermanisë. Po pse Gjermania kishte mund të thosh një mori një mori problemesh kishte në mbrojtje. Po patjetër, dhe jam i bindur që Fliku mund ta sistemoj Gjermaninë në këtë pjesë, sepse lojtarët i kanë në mbrojtje, i ka dhe në sfush. Çështja është që në sulm nuk improvizon dot. Ka lojtar të pas stabilizuar formacion. Ki një Kimiç i cili është një lojtar shumë i mirë. Sepse ishte vet Lëvi i pas stabilizuar profesor. Një herë lund djathtas, një herë lund qendër, një herë lund këtu, domethënë Fliku nuk i bën këtë. Fliku nuk i bën këtë. Fliku ka treguar që është më i thjesht, më i thjesht. Po dhe Flik e bën në mënyrë të ka vepruar shumë herë me Kimiç në sfush. Po patjetër më, po është tjetër gjë te Bayerni sepse te Bayerni ka dhe lojtar që janë gjermanë dhe ka një super skuadër. Okej, ky është çështje perceptive, nuk e di, mund të dështoj Fliku, po. Jo, jo, nuk më ajse kam ndjekë te Bayerni, mua m'pëlqen shumë. Unë nuk po them që edhe nuk uroj që të dështoj. Problemi është që varet se si do të kapi situatën në momentet e caktuara. Dhe çfarë gjendje do të kenë lojtarët që ai do të sjellin skuadër. Tani duhet mendoj për botrorin pas një viti apo syt nga europiane. Po Gjermania për herë, Gjermania për herë mendon për evenimentin që vjen pas dhe për mendimin tim do të mendohet për botrorin se s'bën. Vjen shumë shpejt, ky është problemi. Dhe nuk e di nëse do ketë kohë për ta riformatuar Flik skuadrën. Do të ketë mjaftueshëm kohë. Do të ketë mjaftueshëm kohë nëse do të përqendrohet, nëse do të përqendrohet dhe nuk do të hapet shumë sistemin e si vajin lakra. Okej. Mirë, ndërkohë dhe Ukraina e gjen veten të kualifikuar pas fitores me Suedin, tani e sheh veten të përballur me Anglin. A do t'i hap probleme kjo Ukrainë Anglis? Nuk besoj. Nuk beson. E sheh. Natyrisht, nuk mund thua që është një ndeshje e fituar nga Anglia pa u luajtur, sepse por është absolutisht favorite Anglia. Ukraina bëhet një skuadër e rrezikshme tani më, sepse si thosh, europianin e vetë fitoi dje, pra bëri historinë, shkoi për herë të parë në këtë fazë.
e bëri, si thosh, duke sakrifikuar shumë me dëmtime, me një lojë 120 minuta, tregoi personalitet dhe ky entuziazëm mund të jetë si thosh i rrezikshëm për Anglinë, sepse pjesa tjetër, cilësia, tradita, skuadra në tërësi nuk mund krahasohet me Anglinë. Po, pam që skuadra, tradita, stofi nuk pinë shumë ujë këtë europian, sepse ishin ato skuadra që nuk kishin asgjë për të humbur ata që e panë veten të kualifikuar në fazën e çerk finale. Ne s'pari kemi pranuar që kemi parashikues të këqij, të dobët. Për sa i përket për sa i përket Ukrainës, ne pam një ndeshje disi të mirë kundra Hollandës, që arriti dhe të çonoi dy herë, fundi e fundit psoi tre gola. Meqense jete Holanda e shkarkoi trajnerin. Nuk është gjë që s'm ka interesu, nuk m'ka interesu fare problemi i trajnerit Hollandës, sepse Holanda kështu do të shkojnë, nëse do të e ke mendje ditë Italia që do përbahet me Belgjikën, ç't intereson Holanda është jashtë tani. Problemi është që ishim ke problemi i Ukrainë. Problemi i Ukrainës është që ka bërë një ndeshje disi të mirë me Hollandën, u kualifiku me 3 pikë apo jo? Se kështu i bëj. Mirë, një koment të shkurtër se do ta ndjekim dhe Ukrainën për Harry Kane, se përmendëm Sterling, por nga ana tjetër u zhbllokua dhe Kane. Gjithë Anglia sy e vesh për të parë çdo bënte Harry Kane. Nuk e prisnit ju. Të gjithë ai sulmues. Madje kanë motivuar me një faqe të parë të gazetës, The Sun, e shikojmë tani na ndihmon regjia. Edhe mos harrojmë dhe këtë, po mori pjesë edhe në ndërtimin e golit të parë. Çfarë motivimi dhe sa, ë? Edhe Hancock ka shumë parë. Forca Kane, edhe Hancock shënoi. Hancock është ministri i ish ministri shëndetësisë. Bënte gola në zyrë, nuk i bënte golat në fush. Po kishte kohë që i bën. Super motivim, po jashtë përbleu. Bomber i vërtet. Po jashtë përbleu, do më thënë. Okej, shikojmë edhe tifozët anglesë kanë festuar pa fund për një sukses historik. Në bas 55 vitesh, Anglia mund Gjermanin në sfidë me eliminim direkt të shojmë. Milion krikla birë ishin pirë në Anglisë Skoci, imagino këtu çdo jetë bërë. Për një barazim, imagino e pas 55 vite është një fitore, eliminim Gjermanisë, 2-0, festa është e gjitha për... Gëzimi dy fisht, sepse janë bindur tani më që kanë realisht shumë shanse që të shkoj deri në finale, jo vetëm tifozët, por edhe specialist të futbolit anglesë. Po të gjëja komente dje që Alan Shearer gjithë më ratë oshin kjo shansi jetës. Pra, nuk do kemi një shans tjetër si kjo për të fituar një trofe të rëndësishëm. Ta një me rritjen e pëqëmërive, imagino që farë shgënjimi do jetë nësë Anglia nuk e merë trofeo. Motivimi që Gary Neville i bën të skuadrës, që fëse ke parasysh, që edhe unë atërë mendoja që unë do të fitoja për sëri, po ja e erdi momenti që unë nuk fitova asgjë. Në eliminoj Gjermania dhe nuk fitova asgjë. Pra, ju keni shansën sot që të rifni Gjermanin dhe të vazhdoni për sukses. Kështu që edhe motivimi këtë në lojtarve, sidomos lojtarve të vjetër, brezit të vjetër të Anglisë, ishte shumë determinant. Ka një dhe një avantaj tjetër Anglia që duhet të themi që Southgate është një trajner si tush jashtë profilit anglez, në kuptimin që shumë i shtruar, shumë babaxhan, e amortizon këtë euforin që sjell kualifikimit i Anglisë në një ndeshje pas asaj me Gjermaninë. Pra, nuk rëmbehet shumë, edhe dihet, thoshte, okej, kjo është një arritje shumë e madhe, por unë nuk e harroj akoma, thoshte, penaltin në 96-ën, ajo është tjetër gjë, ajo vazhdon të më shfaqet. Por tani është gëzimi madhe, thoshte, okej, si të thush për t'ju treguar edhe lojtarve, edhe opinionin publik që ne madje edhe ka thënë që do të regoshim idiot në qofë se mendojmë që jemi në finale tani. Po jo, ne dim shumë mirë që kjo është punë në trenerit dhe trenerit mundohet të imbaj lojtarët me këmë tokë, sëpse edhe unë kam pas një trenerit që thoshte që djema distanca e suksesit me dështimin është zero.
Mirë, ndërkohë sukses ka bërë dhe Ukraina, e cila është vetëm për herë të parë në histori të kualifikohet në fazën e çerekfinaleve pasi mundi Suedin me rezultatin 2-1. Qinde 20 minuta lojë për të shkruar historinë. Në limitet e shtesës, thyen Suedin dhe për herë të parë kalon në fazën çerekfinale ku do të përballet me Anglinë. Andriy Shevchenko arri nga stoli atë që nuk arriti kurrë në fush. Festa ishte e madhe, ndërsa tani në Rom shkojnë pa presion dhe me ëndrrën e madhe për të bërë hirushin e këtij turneu. Pasi fillimit të qetë me pak raste, ndeshja u zhbllokua në minutën 27, ku Zichenko me një tëmaj të bukur brenda në zonë kaloi Ukrainën në avantazh. Mbrojtës i Manchester City i përgjigjet në këtë mënyrë të gjithë kritikëve. Një gol me shumë peshë duhet të jepte Ukrainës qetësinë e nevojshme, por në limitet e pjesës së parë, Frosberg gjeti devijimin me fat duke barazuar shifrat në 1-1. Pjesa e dytë nisi zjarr me Ukrainën që goditë shtyllën në minutën e 55, ndërsa 4 minuta më pas Frosberg ju përgjigj në të njëjtën formë. Shtylla pingule i mohoi festën mbiondit. Me kalimin e minutave ritmi i ndeshjes ra ndjeshëm, me dy ekipet që nuk dëshironin të rrezikonin asgjë, duke dërguar ndeshjen në shtesë. Gjithçka nisi në malore për suedezët që në minutën e 98 mbetën me 10 lojtarë pas daljes me karton të kushtë të Danielson. Atëherë kur gjithçka po shkonte drejt goditjes së penaltive në minutën e 120, isa po hedhën në fush, Dov Pyk me kokë dërgoi top në rrjet, duke sjell fest po ukrainasit, që shijojnë këtë sukses historik. Jetë mirë të shënoj kush të dojtë e Ukraina, prap tifozët nuk heqin dorë nga hija e Shevchenkos, prap bërtasin Shevchenko. E vërtet është edhe dje mbas ndeshjes në vënd që po themi kamerat fokusonin herojnë të ata që shnuan gol apo në kapitenin, po themi, ishin gjithmonë fokusuar të Shevchenko, emër shumë i madh, është legend e Ukrainës, kapiten, golashnus, shumë popullor, dhe edhe i zoti si trajner, realisht pak herë ndodhë që lojtarë të mdhenjë me staturën e ti të arrinë suksese edhe si trajner. Sukses që nuk e bëri kur ishe vetë lojtar dhe e bën kur është si trajner. Dhe besoj që edhe kur ishe vetë lojtar, Ukraina ka pas i brez ndoshta më të mirë sësa ky i sotmi, me emra theme, lojtar që edhe me nivelin e klubeve ku luanin, sësa këta që janë sot. Okej, sot i ka Zinchengot, Malinovski, Nika, nuk po them që janë lojtar të cilësor, po... Edhe atëre ka pas Rebrov, ka pas cilësi shumë të madhe dhe atëre. Po, pa tjetër. Flasim biles në atë periudhë, pa dalë të lojtar jashtë Ukrajinës, ka pas shumë skuadrë kompakte. Pastaj, kur dollën jashtë Ukrajinës dhe fillun duke lujtë, jo Rebrov shkoj në Tottenham, jo Shevchenko shkoj në Milan, edhe unë më them që këto lojtarë pastaj erdhen më të pjekur për të lujtë me ekipin kombëtar. Por normal që nuk arritin deri në këto nivel. Dhe me Suedin, që në fakt Suedia spati dhe fatë, sepse ishte dhe... Ka pas dhe një trajner shumë të mirë, Lobanovski, në cili dinte se si të mblidhte këtë skuadër. Jetë mirë, që ndjesie të jep kur e sheh sotin me Shevchenkon? Se dhe ai i fiksuar me italianët, si ne shqiptarët, stafin italian. Një dyshe e çuditshme, sepse janë të dy, si thosh, të një profili... jo të ullët, po shumë të qetë, gjithmonë jo të egzageruar në protagonizmin e tyre. Gjithësi kjo duo i ka dhe në... Po, Tasoti ka një eksperiencë të jashtë zakonshme, ose ka qënë për... Po, pastaj ka qënë dhe të Milani për dekada një trajneri dytë, që ka ndru trajner disa, ka eksperiencën e dur, dhe në qovë se kjo Ukrajinë është, si tush, edhe kaj cinike, edhe solide është, sepse Suedia nuk është një skuadrë komode për të përballë, pa dyshim që ka merit edhe një ekspert si Tasoti. Mirë, unë falenderoj Josën dhe Jetmirin për këtë analistët e gjitha takimeve që luajtën. Ditën e nesërme nuk do të luajnë ndeshje, gjithsesi në do të jemi në takimin tonë të radhës në orën 10:15 për diskutuar gjithçka ndodh në këtë Europian. Kalofshi bukur.